Kevinin atje. Hajde, Kevin Këshira nga Durmart në Wow. Mitrovicë. Që, a, va, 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 va. Trakla, a pesha që shme silin. Po, bre, pas ka lëshu dorën marketet Durmart. Qa dhe të shohim, qa E ka kena për lëshu, shpërblimeve? e kena lëshu dorën në qytetin e bukur të Mitrovicës, ku Durmart, sot e ka lëshu dorën. Po interesant, interesant Trakla është që këta çdo javë, çdo javë, po ishin të premten live, sikur në natin, sikur emisioni rillohet pak po na kopjojshin. Jo, edhe po dhurojshin shpërblime ndryshme si trotoneta, pare, Dyson, telefona, gjithçka. Po, Dyson? e kishin edhe një lojë shpërblyese të madhe me 21 nëntor 10.000 euro për jepshin, para më 10.000 trak, a krejt një qinshë, krejt një Va, ka një. va, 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 gjia ki lujtë se të i vushtrisie. Durmart, qëre me 10.000 euro për jap ka nëntor? Po sot A kena veç dalë Mitrovicë pak është a? përveç Mitrovicë edhe në pika tjera që janë edhe në Prishtinë. Mund është ti me marrë pjesë që shumë tregun këta dhe kena mi tregu gjatë lojës. Me 20 euro blerje në Durmart mund është me vendos kuponin në kuti, edhe merr pjesë çdo javë në lojna edhe në lojën kryesore e cila është 10.000 euro. Po, na sot i na dal edhe përveç aty në shpërblimeve Trakla, i na dal edhe sot ku kena me pas shpërblime kush luan 10 euro, 5 euro, minus 20% zbritje në marketin Durmart, s'keni fituar asgjë kush s'ka fat, 10 euro, minus 10%, 50 euro, 5 kupona për lojë shpërblyese edhe 20 euro. Do me thonë, krejt ka pak, ka shpërblime të mëdhaja, po ka edhe për ata që nëse s'kan fat. Kështu që unë e kisha thonë veç kamermanit një minutë më ardhë mas meje, Po, hajde, edhe po, shkojmë. një Paska të shkurt, shkurt, atin po. kështu, fo, qëre Trakla, jenë ka na presin me lujt një ka një në rend, kështu që, Wow. a kena kohë për tonë, po kena me bo shkurt edhe shpejt. O, Kevin, A po ja nisi Trakla? A ata si dhe njerë për Lutinen? Hajde. Ata si dhe njerë për Ama se Lutinen? ki fatin tem. Hajde për Lutinen. Hajde për Lutinen. Prit, s'keni fituar asgjë. Që Lutin, Lutin. Që Lutin. Jo, seriozisht më do me ma bo një rrotullim. Kështu që, Hajde, po ja po një nisim rrotullim. Trakla dhe Lutin. Po prit de, jo, se s'është fair. Hajde, bën ja një rrotullim. Hajde, hajde, hajde. Jo shumë, hajde. Hajde Lutina me Okej, për Lutinën është. Që 50 që Lutin. 50 euro Lutin, po, bravo. patjetër. A është ma- 50, 50. A, pa, a, vide? 50, 50. Ma madhja. Çmimi më i madh. Kevin, Bravo, bravo. Ki fat Lutin ti. Ki fat. E une? Në punë, ki fat tash. tjetër kun, tjetër kun, tjetër kun. Hajde, unë Traklen ka prej si njerëz, po hajt po ta silli dhe ty shpejt. Po, për mu, bre. Hajde, Hajde Trakla, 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 hajde, hajde, Trakla. Hajde, hajde. 5 euro. Shpërblimi më i vogël Trakla. 5, ma mirë se s'keni fituar asgjë. Po, e vërtet. Ma mirë se heq. Pare? Sa njeri Trakla në kana presin, Hajde, po kom hajde. emocione pak. A ki për Hajde. krejt, a ki për krejt. Hajde, kush e zën dorën i pari, luni i pari. Hajde, hajde, ti kana pret. Përshëndetje. Veç ta kom sqaru, Durmarti e ka organizu çdo javë lojna ku ti mundesh me fitu gjithçka tjetër, po sot kena edhe me organizu lojën me spinner. Aty të radio ta kujtije? Cëllë vend janë aty? Janë në Petrovic edhe në Prishtinë. Qysh aty duhet? Kështu që ti vetëm ki me bë silljen. Kështu që hajde bashk, sille. Mos e sill shumë. Mos na prish tash. Hajde. Hajde ta këshyrim Trakla, bëne një zhurmë të madhe, pak emocione lojës t'i japim. Jep një more. Hajde, Hajde. hajde, je. Sa po du që fiton ti? Hajde, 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 bërtit një more pak, a, s'po. Hajde, 20 euro. 20 euro, do me thonë tash Trakla, e curia lojës është Bra, 20, që çka une, zotërisë në fjallë, do ja jap, do t'ja jap voucherin me 20 euro nëse e gjoj dikun këtu ofër. Po s'kom 20. Një 20 që ju lutem. Po, urime që ki fitu, edhe kuponin tjetër e merr tek njerëz të Durmart. Çaj personi atje? Urime. Po do me shku me ata? Që tash ata tregojnë. Po. Ata tregojnë. Ka dole me rend prit prit njerë, se duhet me... Na ki ble na herë normal. Po. Kështu që, me të kallëzu, shko blej 20 euro kupon, edhe i vendos edhe për shpërblime tjera përveç këtynve. Kështu që, hajde ta sillim bashk, e, sa po thu që kemi fitu? Me fat këtë është. Sa po thu? Jo, Sa të kishin kry punë? 50. Hajde 50 ja. Hajde Dragla për 50 euro, jena në lojë për momentin. Sa po shkojmë, hajde? O, janë, mos ma qitë si të zo. Dhe dhe po po e mirë. Hajde jena tek. Hajde, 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 hajde. Pa, i ma, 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 hajde, hajde, hajde. Hop. Hop, hop. Hop, hop. S'po nalet, s'po nalet. Ha, që 50 ja. Që që hop. E, po nal. Po nal në zys, Dragla. 50 ja. 50. Hajde, duar, sh- hajde një duar kutitje. Hajde, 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 hajde. 50 qa. A, dhe, sa, sa fitoj, sa fitoj, sa? 50 euro. Po, po, 50 qa. A u ndal të 50 qa? 50 euro, 50 euro Dragla e ka fitu. O, dhe mara urime. Po nal të 50 qa, katër kalzoja kam jestu. Hajde, kamera. Që që pas ka dalë për pak me, a? Për pak ama po anën nga 50 qa. A, që kjo është aja mja Qa? thirë vetës që thojnë, a dhe? Ma e para kamerës aty. 50 që. Thuj faleminderit bile. Falne. Hajde me lujt apet. Po. Hajde Dragla, shkojna shpejt Po, qështu. po, vazhdojmë tutje, vazhdojmë Kush tutje. vërtet mas shumë t'i lun. Hajde, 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 hajde. Mos Ka ba- dole, ka dole. Zonja, zonja, Kevin. E nëzar, dil mas njerëzve. Çfarë maskilist. Zonjat po, Tragla, ti e ki rendin. Hajde, luj. Sa po thu? Hajde. Sot i vjen afoka. Hajde, bro, hajde zhurëm pak ti, ta hajde, japim Fati, emocion, Fati, bro, hajde, hajde. Hajde. Fati, Fati. No, so, mo, pro, 20 euro. provo përsëri, hajde dhe shpejt edhe njerë, hajde. Ja, ma shumë e ki sillu, opa. A ki lujt? Luj lojnat tjera çdo javë që organizon Durmart, mos harro. Okej. Edhe. Hajde po presim, shumë, shumë e ki sillu. E tash, e. Vet, veç penali ka pak. Apo do ma u po. Ja, ja, e sa upi fatin korën e ty. Sa njerëz jena, pa, hajde, hajde, tash... Pa, pa, që tash me rende kena. Le, lejani, veç ka mërmanin pak, leja mani, qështu? Hajde, bravo. 20, 20 euro. Bravo. 20 euro, 20 euro urime, urime, urime shumë. 20 që janë nga i madh për Durmart. E, thot barki kështi. Që 20 që Që 20 që u qke. Faleminderit shumë. E ke meritu, e ke Zojat, meritu. zojat, hajde. Po, ha? Që fola, që Hajde, hajde, hajde. Pa, pa, Në tash. radhë, Në radhë. Hajde, Ka për fill të mas, gjithë, ka për mas të gjithë. zojës, fill mas zojës, hajde. Ka për të Hajde, gjithë. nisja, Fill ma zoja. nisja, nisja. Ço, Zoj mas zoje, shkojmë. Bravo, bravo. hajde more ma shpejt. Hajde, hajde. Hajde, So? hajde, hajde, hajde. Hajde. So? Op, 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 op. Dan, ding, a. Bo, qa kjo? 5 kupona Pesë për kupona. lojën shpërblyse Tragla. Nuk ja kom sqaru. 5 kupona për lojën shpërblyse është ajo që jo ceka ma herët, se çdo javë Durmart organizon loja, të premten live zgjedhet fituesi, kështu që i ki 5 kupona për me i vendos në kuti. Mas shumë të ki fitu. Kjo, kjo është. Ja, ja, Zoja, Zoja në fjalë. Mas, mas kësaj, hajde. Nuk ka me të njofshëm, nuk ka me të njofshëm. Hajde, Nisja. Hajde. Shkojmë, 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 A ke shkojmë, fitu shkojmë, në shkojmë, qa po na den? Ose na i lojë tjetër? Jo, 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 s'kam fat. Hajde, hajde pe provojna. Hajde ti. Hajde të shohim fo. Fat dhe dashuri, o, do të kesh edhe këtu, do të kesh. Do të kesh edhe këtu. Hajde. Po shpresojmë. Ua, a. Pesë kupona, pesë kupona edhe ty. Pe, po, nuk guxon më kthy për mas ajo. pesë kupona. Sepse frima kthen për mas, kështu që pesë kupona edhe për ty. Urime, urime. Mundesh mi marrë te ai zotnia atje. Faleminderit shumë. Hajde tash. Hajde. Hajde, hajde me Po, radhë. ti- po, Kujdes. me rend ta bojmë. Hajde, Kujdes. nëse. Hajde. O, trakla, edhe ti më qet lugave trakla, më qet ka jarë qështu, për qa me bo? A ki, a ki ble diçka në herë në Durmart? Krejt, hajde. Në Durmart. Pa njerëz. S'ki fitu, sot ki me fitu. Sot ki me fitu, sot ki me fitu. Çka ki me fitu, s'e dim, po diçka po... 50 qa kam doket. 50 qa po më doket. 50 qa! Hajde më urime, urime. 50 që trakla. Hajde. Faleminderit. Faleminderit. Shumë, me vazhdu me lujt apet. Faleminderit shumë, Durmartit. Hajde, hajde, kush me radhë? Hajde, hajde. Merret, shko te zotnia. Shko me radhë aty, me radhë aty, Kevin. Mos më, mos më, mos më shqetëso. Tragla. Hajde, hajde. Hajde, me të Hajde edhe një. Hajde, shkojna. Ja, ja, tash meshti tragla ja ka nisë më anku. Tash e kena. Pej Durmartit, çdo ditë lujna kem, çdo ditë, çdo jo. Ka për gjithë, ka për gjithë. Veç kena me prit me lujt, për krejt ka. Ka për gjithë. Edhe me sill pak ma ka pensionera ti kena. A ti blena herë në Durmart? Na moj të krejt. Edhe ma ka dole me sill, ma ka dole me sill. Se shumë shpejt po shkon. Okej. Hajde. Hajde, hajde po shkojna. So, hajde. Edhe pak. Sa po thu që fiton? Ë, ë. Jo. 20 ja. Hajde urime, 20 euro. Hajde urime, urime. Bravo. Po. Kosova është e jona. Shkojmë në 20 se të butë. Që vazhdojna me dy vouchera për 10, vazhdon te tjetri. Vazhdon. Hajde burrat, burrat i kena pa. Hajde burrat. Ja, ja, burrat. Hajde, hajde dhe ti. Kuk. Hajde, ja, tragla, s'po lëshojnë gratë rëndë. Po, po, e di ju nësi një të prit, po do një më të prit. Hajde. A po shpreson që fiton? Po. Po këtë s'mundesh me hup, këtë veç fitim je. Veç në gjës. So, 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 um, hajde. Hajde, pra. So, hajde nalë 50 që, jo, po, 10 euro zbritje në marketin Durmart. Do më thonë çdo produkt i ki 10 euro zbritje. 10%. Hajde, 10, 10% zbritje, Drakla. Po. Hajde burrat pak, burrat. Hajde. Burrat. Shkojna. Po, po e di edhe unë jam. Po aty ta dim, a ka burra ky kuvend apo s'ka? Drakla, ndrojmë pak gjinin. Hajde, hajde. Ju lutem, ju lutem një parandi aty se ka për të gjithë, ka për të gjithë. Hajde, vazhdo, vazhdo lojën. Ju lutem po tha Trakla, ju lutem. Ju lutem, hajde. Jo, ma shpejt pak Po, po, zotni. po, gjyshi pensioner. Ç'të është më? Ju lutem. Provo përsëri. Ma shpejt, ma shpejt, ma shpejt, hajde edhe herë. Hajde një Hajde edhe veç herë. pak ma shpejt. Veç jo shumë shpejt. Ma shpejt, ma shpejt më rës, që i ka bën. Një herë do të më sill kjo bile. Qa ashtu? Hajde, po shpresojmë që po fitojmë diçka. Krejt kena me fitu. A fiton ajo? Se ditë ta shohim. Ta shohim. Hajde që po na del. A, 50 qa, 50 qa, 50 qa Dragla, kanë shu 50 që ndore. Shko ka ndodhë kështu, urime, urime. Shumë, faleminderit shumë. 50 euro urime, ure, gëzoj pak, që shpo gëzoj, po kesh një pak. Që e butë. Qa ashtu? Faleminderit, mund është me vazhdu te, te ai zotnia atje. Hajde shoku zotni. Vërtet një shumë. Ani kush don? Kush don lun? Kush don? Bizmerne. Po, po tash tash. Hajde, kush ka lujt? Kush e ka? Tek, Hajde hajde. zonjës, hajde zonjës ta shohim. A, va, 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 va. Veç ma ka dale ju lutna, se ne puna ta kena kohën për me lujt secili. Hajde Durmart, pa çfarë loje tragla u knaqem. A, bash po lakmoj që aty me Sa? shumë njerë, a? Sa po i fiton? Hajde! 5 kupona për lojën shpërblyse. Pesë Kemi marrë kupona. 5 kupona, mi qu në, në kuti edhe fiton shpërblime tjera. Tash, pret një herë, pret një herë, ta bojna një pauzë, A, pret ju trakla. lutem, stop, Hajde stop, edhe herë pak me për bone mas. parandi. Hajde edhe pak. Hajde pak. Jo, jo. Hajde një farë Hajde, randi, ju hajde për lutem. mas edhe pak. Çash me rand kena me bo? Po, po, me rand. Hajde. Jo, Një jo, farë randi ju lutem. Një farë randi. Hajde zotni. Po, bon, çe bon, qysh s'bën? Kush ka thonë s'bën? Durmart, a ki blen ajër në Durmart? Po. Kështu që ti e meriton një fitore të fellë. Hajde, 5 kupona. 5 kupona. I vendos aty edhe fiton shpërblime edhe më të mëdha. Hajde ti. Duhet me konë vigjilent që me marrë ranin, nuk mujnë me... Po. Hajde shkojna. Hajde shkojna dhe sa i kem. Tragla bre. Hajde, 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 Kush, hajde, hajde. çka po thu që fiton? Hajde. Ha, ha. 5 kupona, çka ka bëhet marrë me staka 5 kupona. Hajde dikush, këtë e keni bo një dorë. Hajde me ndru dikush lojën. Hajde ndron e lojën. Hajde, hajde, provo. Qa, qa ta i zotnia atje? Tina! Lotina, mos Wow, tragla sa qetësi, hiç s'po ka zhurmë. Mirën me- Sille! Prej Ua, sa spine. shpejt, ua, sa shpejt. Më që a qetë shumë, e, sepse po ju mirën me traglës dhe Lotinës dhe i kom për zemër dhe po, po ju ndodh diçka. Pestën, a, shpejt, shpejt. Hajde se u kry, u kry. Edhe dy vjet kanë me lujt. Edhe dy vjet. Jo, jo, krejt kena me lujt, krejt kena me lujt, krejt kena me lujt, krejt kena me lujt, hajgore. Krejt kena me lujt, po. Hajde. Mos e sill, mos e sillni shumë, ju lutem. Sa, sa, mos e sill, mos e sill aty. Ti na transparent, shku 50-ja. 50, 10% zbritje. 10% zbritje. Hajde që ka shënë edhe për të bajnë. Pet pet ja ja ba qirin. Veç ja merr te zotnia, te zotnia atje. Hajde, urime. Vazhdo, vazhdo. Po, po. Të po. Krejt bon. Krejt bon. Kush veç ta dina. Përshëndetje. Përshëndetje. A po të pengon zhurma? Jo. Shumë, a? A, a ki blen herë Po. ma, ndërmart, a jenë sjell shumë, a jenë të mirë, Shumë, pa më tash edhe shumë shpërblime. Po, Sa po thu që i fiton? 50. Hajde, 50. A po thuni që i fiton ajo? 50 që në but. Qysh bre jo, më spe. 20 euro i fiton, ma merr me një. Unë, unë po thon 50 kam i fitu. Hajde. Kom i nimu. Unë veç kësaj kom i nimu. Ma shumë, ma shumë. Hajde shkojmë 50 që janë, alo more. Pa. 5 kupona për lojë shpërblyse. Për pak. Veç i vendos te ka i zotnia i merr kuponat. Po, po krejt bën ka pak. Po. Hajde, vazhdoni me lujt. Vazhdo, po. Po, ban luni, veç luni jo. Jo, jo, të shkoni, nëse na jep mirë, Po, po, a kush ka lujt? që unë e bën. Okej, presim. Po, se cili tash? Hajde. Provo përsëri, hajde. Pak, bile pak të diçka. Opa, shumë pak, a? Hajde, mos më na vjen 50 qa. Edhe kena shpërnda 50 qa, po? I kena jep një 2 3 50 qa. Ka po që që? Ja, ja. Ja, edhe herë se ta kom prek pa iri. Po, po. Hajde edhe herë Edhe shpejt. një herë, edhe një herë. Ja, ka shka ta noli 50 që po thash mos po këshyrin këta. Mos po këshyrin këta, nga Jo, ja, gjysë për gjysë, ja. Tragës janë Ja, ja. Ja, ja. Hajde! Hajde 20, s'keni fituar gjë. 10 euro, minus 10 euro për gjë. Hajde, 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 hajde. Mo. Ja, 50 qa, 50 qa Dragla, 50 qa karo, urime, urime. Për një me apa i gore. Po, për një me, qysh më rajgoni, nuk i na i garagjina. Ja, ja, për Sot tragën e runa. di. Me shku me blet, apo? Po, kuponin e merr te ka zotnia, lutna. Qysh më nina Dragla është shumë i mirë, i famshëm. Sërëm, lutëm një, lutëm një, du të me m'lut. Hej, po ta qojnë më në dorën si Hajde, vazhdo, shumë vazhdo. mësues. Si vete, Shumë vishëllë. mësues. O, Kevin mësuse. Që mrapa. Këtë kena me lut. Pasha Mitrovicën, këtë kena me lut, e pasha Durmor. Sa po thu që i fiton? Se di halo. Ka dolin më së shtyni? Tragla, 7 zonë e meriton 50 shen. Urime, Ha, bravo, bravo, bravo! urime 50 shen e ki fitu. O, E lëshova dorën. Vazhdo të gobonin tjetër, mi marr. Prit, kjo zotnia, kjo zotnia sa që ka rend. Hajde. Hajde, hajde, mo e ranin mirë që duhet. Hajde, sa po thu i fiton? Po krejt rend. Po. Hajde djem. Hajde, nise. Sa po thu i fiton? 50, 50. 50. A, s'ko me 50, që s'po do kërkosh. Krejt kemi shku me marr 50 euro me i fitu edhe mi marr krejt produkte të Durmart Market. Hajde! Qa po na del kështu Po, tash? pra dhe 20 euro mi fitu goxha pare janë, 20 euro. Plus 20% zbritje, plus 10% zbritje, 5 kupona. Hajde. Hajde. Hajde, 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 sa pi fitojmë. Ku, ku trakla? Ma, bra, 50 që edhe jerë. Edhe jerë për na, 50 që. So, ka shkojnë 50 që flok trakla. Hajde, urime, 50 euro. A ki me thonë faleminderit, bile? Faleminderit shumë. Tri herë me na thonë faleminderit. Shumë faleminderit. Hajde, faleminderit shumë. Vendos me marrë kuponin atje. Jo, s'ban, s'ban, s'ban. Ty ta jap vesh, ku më ta jap. Kush lujti? Kush lujti pa më kallzu? Hajde. Mos, Mos, mos. po tham. Hajde, hajde, vazhdo. Hajde. Qa, kote? Hajde, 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 hajde. Zotniu. Qa ka bot ma ka dujnë këtë mina marrë 50 që trakla. Kujdes me 50 qa. 50 euro dhe ky. 50 a? Ha? Ha? Qa ka bot me 50 mos 50 ha. Që ime mëre. Kotën e pota. Allah ju kohë, mësë. Qa ka bot me na, na, dëni me na shti me lon lujnë gjysë. Hajde, 50 euro urime, tu na faleminderit. Shumë faleminderit. Prit, ej, krejt bën me lujt. Po, a veç shtyjem pak, prit shtyjem edhe herë. Veç edhe Kevin, herë. edhe një minutë e ki, Kevin. Lut na ta mojna njëra. Hajde, vazhdo. A shkojmë? Qysh edhe një minut ragla. Po, atë kam mbet edhe shumë. Edhe një minut. Edhe sa i ki Pasi aty? sllos. Pasi po tragla me a dëni me mlon në qit. Që qa du, qa du, Provo përsëri, provo. Provo përsëri. Tragla po thu me mlon ti mu. Provo, provo, se s'ban më kthy mbrapa. Po thu tragla që unë e menoj live-in me thonë krejt që në njerëz s'ka më lojë për sot, a? A, valla, Apo kjo më ka ndoni se fundin. kthejna mira, jo? a? E ka fundin edhe Nështë kjo. edhe 5 minuta, krejt maksimum. Hajde, po vazhdojna me 5 euro, e u dasht. Skoro 5 ja sot, hi sot. 5 euro, Hajde, simpatike. preti njerë, që u tregoj. Edhe 5 vjet guxojnë me lujt për sot. 5. 5 vjet. Os, os, po muj. Hajde, luj, luj. Hajde. Hajde Zoja, hajde Zoja, hajde Zoja, i lutëm. Vazhdo. Hajde Zoja. Hajde. Krejt ti mas, mas ka mirë, ku me t'jep 80 euro ku me t'jep. 20 euro. 20 euro. Hajde, urime. Vazhdoni merr gobonin tek ai zotëria atje. O po, ej. Hajde luni, luj. Hajde luj zotni. Të zotnia, hajde zotnia, hajde. Hajde, apo shpreson fitore? Po, normal. Për fitore për lujnë. Për fitore për lujmë. S'ka humbjen Mitrovic të ndodhë. Kur? Ja, ja. Hajde, vazhdojna. Se prek. Hajde, vazhdojmë pak. Që, që, që ka thiraj? Hop. Bravo. Ja marr 5 euro nuk i na të lëshu dorën. Për fund, për fund pe lëshojna, pasi kena ka fundi, ka fundi për pensionera bam 50 që. Hajde. Hajde, urime. Kuponin e merr tek ai zotnia. Bam, 50 O, Kevin, ti, ai Ej. ki të më ato. Kush lujti? Prit, kush u ka Di lujt? që e ka bën, o, Luj. djalë. Hajde. Hajde shkojmë me tjetrin. Edhe Po një po, minutë, trakja, Kevin. po, pensionera do të mi ndihmu. Dërmarti me ndën për ta. Hajde edhe një minutë. Hajde. Se po mi hanë minuta. Hajde, Tragla, një 10 sekonda para se me përmbyll tregom, të lutem. Okej. Krejt kena me bo sot. Krejt kena me bo. 50 euro. Pa, ka doli, ka doli. Sho ka bot me qit 50 që Tragla. Maru me 50 euro. Urime. A pe din këta durmarti ta visti. Urime. Kevin, O, kry- qashtu, hajde, vazhdojna tek ai zotnia. hajde. Po, rendin, krejt kena me lujt sesh. Edhe masi ta nalim nga mirë, na kena me lujt bash. Sa po nalet, hajde, hajde. Pensionera, e? E, ja, për mbrojnë tani. Bon, bon. 20 qa sot. 20 qa. Po të si të shpejtë. Kajmak, urime, Hajde faleminderit. për zotin edhe hajde. Po, bon, prit. Tragla dhe saj, kena go, tragla. 30 sekonda. Hajde, hajde për Po, 30 sekonda. Luj. 30 sekonda. Hajde. Ëmbëlsira për fund, 50 euro urime. Bravo, Urime. faleminderit shumë. Hajde, po, veç një minut, vazhdoni me rend me lujt, unë e stesh apet ko me lujt. Veç një minut, veç të përshënd... jo të përshëndetna, po t'i thom Traglës diçka. Stesh të thejna. Okej. Tragla, thum Tragla. Po s'ki bajt më sa njeri aty. Shkoj. Iku. Ike. Kevin. Ton Kevin. Miru pafshim Kevin, faleminderit shumë, faleminderit edhe Durmar. Shihemi. Për këtë lojë fantastike, Kevini e ka lëshu dorën, po shpresoj që bashkëpunim me Durmartin aty, po e dim që janë zemërgjerë edhe Durmarti.